Cili është gjykimi për një person që faktikisht i ke hyrë në hak dhe ja kërkon halallikun dhe ai nuk ta bën halal. Tani të hysh në hak një njeriu, do të thosh të hysh në hak me kuptimin material, dhe të hysh në hak në kuptimin shpirtëror, pra në kuptimin e prekjes në ndjenjat të personit. Të hyrit në hak në kuptimin material do të thotë nuk mund kërkosh halallikun për askujt nëse nuk ja kthen hakun e tij. Pra për shembull, dikujt i ke hyrë në hak se nuk i kthy borxhin. Që do të thotë s'ka kuptim në këtë rast që ti kërkosh halal pa ja kthy borxhin. I ke hyrë në hak një njeriu për shembull, Zot na ruaj, ke vjedh. S'ka kuptim të kërkosh halallikun pa ja kthy mallin që i ke vjedh për shembull, gjithmonë. Pra e para nëse është diçka që është material, pra është lënd, është diçka që duhet kthyer. Pastaj mbetet edhe kërkimi halal kur ti i ke hyrë në hak dikujt me kuptimin që mund të kesh fol për të, mund të kesh gënjur për të, mund të kesh përmend emrin, mund të kesh përgojuar kështu me radhë. Në këtë rast dhe në rastin e parë, përveç se ja kthen hakun tjetrit, prap duhet të kërkuar halallikun. Edhe në këtë rastin e dytë, thjesht të mbetet për të kërkuar halallikun, pra të kërkosh ndjes për atë që ke bërë në lidhjen dhe në raport me të. Po mirë, nëse ne e kërkojmë halallikun dhe personi nuk ta bën halal, them që të ndiqen të gjitha mënyrat dhe të gjitha rrugët që t'ja marrim halallikun këtij personi. Qoftë edhe duke i thënë çfarë? Ta paguaj. Sa do të më bësh halal? Në njëri thotë, po jo, deri këtu muhabeti. Po deri këtu shkon muhabeti për atë njëri që beson se ka ditë gjykimi. Për atë njëri i cili beson se do t'i marrin sevapet njerëzit ose do të marrë gjunafet e tyne. Deri këtu shkon. Po, do halallikun, a do të jesh i qetë shpirtërisht. Thuaj atij Zotnis, çfarë do bëj me e, vëllai që ta bëj halal. Qo se kërkon për teje që ti t'ja kompensosh situatën që i ke krijuar në shpirt dhe në zemër, brengën, stresin, vuajtjen shpirtërore që i ka kalu për shkak kësaj hyrje në hak, që ti ta dëmsh përblesh, duhet ta dëmsh përblesh. Unë mendoj se problemi do t'ishte problem atëherë kur personi s'pranon dëmsh përblim. Atëherë si bëhet? Ka kërkim halal të përgjithshëm. Pra ti i thua mba halal nëse të kam hyrë në hak. Ose një kërkim halallik të përgjithshëm. Qose prap nuk jep shenja tolerance, atëherë një pendim mes teje dhe Allahu, të sinqert, dhe dyta, duhet lutesh për këtë person në fshehtësi. Pra të lutesh për të. O Zot falë, o Zot më shiroj, o Zot falë, o Zot më shiroj, o Zot falë, o Zot më shiroj. Pra, në raportet e tua me Zotin, të pendohesh vazhdimisht, të kërkosh falin Zotit për këtë që ke bërë, dhe në raportet e tua me këtë njëri, duhet lutesh dhe të falesh për këtë njëri. Deri sa ti të mendosh se meja kesh lyer gabimin kashiteje. Thonë disa për dietarve, dhe është mirë që në tilla situata njëriu të shfrytëzoj momentet kur ai mendon se është më mirë dhe mendon se lutja e tij është shumë afër pranimit. Në këto raste, përmenden emrat e këtyre njerëzve. Për shembull, jeni Arafat. Në Arafat presupozohet që lutja dhe duat të jenë pranuara. Atë i lutesh Allahut për këta njerëz që ti ju ka hyrë hak. Në qabe, në sejde, me sezanit dhe i kametit, kur jenë udhtim. Pra të gjitha ato momente që menohet se lutja mund tjetë e pranume dhe mund tjetë shumë afër pranimit,
Atër ti shfrytëzon për të lutur për këta njerëz. Po pse ka keq që janë ka puna? Po vallaj, shumë keq puna. Me i hynë hak njerëzve, me i prek njerëzit në shpirt, nuk ka më keq. Prandaj, lumë për atë njëri që e runë vetën e ti. Lumë për atë njëri që e runë vetën e ti. Zotin mund të të falë problemi që ke mes teje dhe Zotin. Po Zotin nuk të falë problemi që ke mes teje dhe njerëzve. Dhe një musliman i mirë që e beson këtë fjalë, dhe që beson këto fjalë që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mundohet me qenë i kujdesshëm. Sepse njeriu mendon se këto muhabetet që nuk janë muhabete që, si më thon, dëmtojnë tjetrin fizikisht apo materialisht, për këto s'ka problem. Po faktikisht nuk është ashtu. Nuk është kusht që ta dëmtosh tjetrin fizikisht apo materialisht, mund ta dëmtosh tjetrin shpirtërisht, moralisht. Dhe ky është dëmtim. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "El-muslimu men salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." Muslimani i vërtet është ai që njerëzit janë të qetë dhe të sigurt prej dorës dhe gjuhës së tij. Dy kushte: të qetë prej dorës, pra materialisht, fizikisht, dhe gjuhës së tij, moralisht, shpirtërisht. Prandaj me qenë të kujdesshëm, Nëse duam të ruajmë namazin ton, që mos na marrin të tjerë ditën e gjykimit, nëse duam të ruajmë agjërimin ton, mos na marrin të tjerë ditën e gjykimit, nëse duam të ruajmë zekatin ton, mos na marrin të tjerë ditën e gjykimit, nëse duam të ruajmë haxhin ton, mos na marrin të tjerë ditën e gjykimit, nëse duam të ruajmë leximin e Kuranit ton, mos na marrin të tjerë ditën e gjykimit, nëse duam të ruajmë namazin e natës, mos na marrin të tjerë ditën e gjykimit, nëse duam të ruajmë dhikrin, mos na marrin të tjerë ditën e gjykimit, nëse duam të ruajmë veprat e mira dhe bamirësinë, mos na marrin të tjerë ditën e gjykimit, respektin ndaj prindërve që mos na marrin të tjerë ditën e gjykimit, duhet të qenë njeriu, thot një proverb arab, thot men sekete neja, kush hesht ka shpëtuar. Thot tjetri, nëse e folura është e gjitha argjend, heshtja është e gjitha flori. Prandaj më qenë njëri ju kujdesshëm.